Po, mesazhi që më erdhi është ky. Hej, apo i don videot me frajer të Xheneta Fetau me dashurin në Bodrum? A ke pare? 5000 euro kushtojnë. Ky është mesazhi që më erdhi dhe më vuri në dyshime. 5000 euro. Jam pak si shumë. Okej, vlen, sepse Xheneta është e klikuar. Top Channel e kërkoj, Top Channel e mban në qoshe tek një nga emisionet e rëndësishëm, tek E Diell. Po 5000 euro, 5000 euro. Okej, jemi të gjithë kurioze, kam përshtypjen se mediat rozë do e shfrytëzojnë videon apo më thet thash, po 5000 euro më duket si shumë. 5000 euro unë i hypi avionit edhe shkoj aty ku është Xheneta në Bodrum edhe ja bëja unë videon edhe nuk e di, hyra pak në dyshime, nuk e di, ta mendoj pak, po 5000, 5000 për Xhenetën dhe për dashurin, ekskluziv është, por.